to exist toy. Attacked on your to puzzle. Table made in the Mia familia e la familia in Tandea. Daughter who said, I'm T.M.T.A. Plan B. Undo, Tethur Love Day. Undo, Tethur Love Day. Undo, Tethur Love Day. Now pray it free. Përshëndetje, bite më të lartit. Si jini? Si ka luat sot? Unë u futa pak më shpejt, nga që nuk kishte njëri tjetër, dhe donja mos u linja më vet, po të jini në prezencën e Zotit. Tani e ndjej, si munda unë të ekzistoj, atë të njohu që o Zot, dhe vullnetin të familia, familia i, dhe në familie të ndër jam, dhe në afrik që të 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 të. Bekime dhe për ty o motër Mariola, edhe unë të kam zemër motër Liliana. Bekime motër Rubina, ju bekoj në emër të Jezusit. Shpresoj të keni kaluar një ditë të bukur, ju uroj një mbrëmje të qetë të bukur në emër të Jezusit. Dardhë, dardhë. Ekzistoj, të njohu që o Zot. Dhe vullnetin të familia, familia i në familjen të ndeja. Hajde më trushe Mariola, hajde. Je prande, je undo, të thur lavde, undo, të thur lavde. Përshëndetje motër Zevaire, Zoti të bekoftë motër e dashur. Zoti bekoftë punën tuaj, jetën tuaj, familje tuaj, martesa tuaj. Ajde më trushe Mariola, ajde. Mi mbrema motër Dhurata, bekime dashur. Zoti ju bekoftë gjive, në të gjitha drejtimet. Ju jini peshar të Zotit, ju jini margaritar të Zotit. Po e shikon motër Rudina, ku mbahet motër Mariola? Ku mbahet Vlora? Do të thur lavde në përjetësi. Shkozet! Në shkozet me gjeni. Të të vejnë mirë, motër Mariola, po, shumë mirë. Frutat bëjnë mirë për shëndetin. Sa i mirë është Zoti, ka humor. I bekuar qovë Zoti në jetë jetëve. Ka për të gjithë të urdhëroni. Përshëndetje vlla Besnik. Përshëndetje vlla Nes. Zoti ju bekoftë të gjithëve në emër të gjitha drejtimet që keni nevojë. Ju uroj një mbrëmje të qetë të bukur në emër të Jezusit. Hajde motrushe, hajde. Dera është e hapur. Lavdi Zotit, kemi vend plot. Mjafton zemra e bardhë. Edhe
Përshëndetje motra Adelina. Ju bekoj në emër të Jezusit. Ju dua me dashurinë e Krishtit. Pritë ke fitove. Si zoti, asnjë nuk matet me atë, kush është si mbreti, nga vari unë gri. Si zoti, asnjë nuk matet me atë, kush është si mbreti, nga vari unë gri. Dakord, më trushe Mariola, cartë të dua shti. Të gatuaj unë, ju gatuaj të gjithve, cartë të doni ju. Vetë më ajdeni. Gove botës, që je i gjatë, si zotin. Asnjë nuk matet me atë, kush është si mbreti, nga vari unë gri. Faleminderit, motër Mariola, Zoti e bekoftë edhe Vlorën edhe të gjithë Shqipërinë. Të bekojmë në emër të Jezusit, vllanes. Po ti jesh për herë të parë, mirë se erdhe në shtëpinë e Zotit. Zoti të bekoftë të familjarisht, Zoti të shpëtoftë dhe të falë. Jemi pritur, vëllai i dashur. Zoti të do shumë, Zoti ka planet të mrekullueshme për ty dhe për jetën tënde. Gjallë ti e mbret, vari ytë sot të të boshtë. Te kjen munde, sot i ronë, i ullurje atje mbi fronë. Zoti të bekoftë vllanes. Jemi i pritur vllai dashur. Zoti të do shumë, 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 shumë. Nuk je rastësisht këtu vlla. Zoti ka plane të mrekullueshme për ty. Zoti të do shumë. Me që e për të parë, për e të parë vllai, ja dhe unë do lutem direkt për ty tani. Ta bekojmë vëllajnë që është për e të para, Nesti, Nesti, Shuli. A ty unë që je në qelë, u shenjë të rofë të emri ytë, ashtë të mbretëria jote, u beftë të vullneti ytë si në qelë dhe në tokë. Bukën tonë të përdiqme na i jepë në sotë, na i falë fa e tonë ashtu si ne ja u falin fajtorve tanë. Dhe mos na lejo të bijem në të undim, por na qliron nga i ligu, sepse jotja është mbretëria, fuqia e lavdia, për jetë, amen. Të falenderoj, o Zot, për këtë ditë mrekullueshme. Të falenderoj, o Zot, që ti ke krijuar gjithë shka, tokën, diellin, qiellin, gjithë shka, o Zot. Të falenderoj, o Zot, ja mirë njohëse, o Zot, për gjithë shka ke berë, po benë, dhe do të besh për mua dhe për motrat e vëllezrit, o Zot. I bekuar qofsh, o Zot, në jetë jetëve. Ti e i mirë, o Zot, ti e besnik, o Zot. Ti e i drejt, o Zot, mirësia jote zjatë për jetë, o Zot. Të lutem, o Zot, të përgjërohem, o Zot. Unë shkjo për parafonit të në të qmuar vla në nestin, o Zot. Faleminderit, o Zot, që ti e sole këtu në shpia jote, në kisha jote, o Zot. Bekoje këtë vla, o Zot. Laje, pastroje me gjakun të në të qmuar, o Zot. Shpëtoje, fale, o Zot, qliroje nga gjithë qka që ty së të pëlqenë, o Zot. Bekoje këtë vëlla, o Zot, afroje pranë vetes, o Zot. Betë lirë nga çdo vesi keqë, o Zot, dhe afroje pas vetes, o Zot. Ngushëlloje, o Zot, duaje, o Zot. Vullneti ju të bëftë, o Zot, ne ky vëlla, o Zot, edhe në familja e ti, o Zot. U shpalë gjakun të në të qmuar, o Jezus, mburoj në vëlla Nesti dhe në familja e ti, o Zot. Bekoj jetën e ti, shëndetin e ti, familjen e ti, o Zot, punën e ti në qoftesh me punë, o Zot. Plotëso çdo dëshirë të ti, o Zot. Kujdesu për këtë vëlla dhe për familjen e ti, o Zot. Amen e emër të Jezusit. Bekime vla Nardilu, bekime motër Valentina. Milion, ja milion, ja milion.
Vla, ne zoti të do shumë, vla. Zoti të do shumë, vla, i dashur. Zoti na do të gjithve. Zoti është i mirë, zoti është i mrekullueshëm. Kohët janë të vështira, vla. Vetëm me zotin mund të korrim të gjitha fitoret. Vetëm me zotin, vetëm me ndihmën e zotit mund të ecim para. Që më do, unë e di që më do, je ai që më mbron. Zoti u do, motra dhe vëllezër, Zoti u do shumë, Zoti u mbron si beben e shpyrit. Jam i lirë, jam i lirë, jam i lirë, jam i lirë, unë jam i lirë. Përshëndetje motër Leonora. Përshëndetje motër dashur. Po vëlla Nardi, vetëm Zoti na ndriçon rrugën e duhur. Po vëlla Nardi, patjetër. Të lutem o Zot, në emër të Jezusit, unë sjell përpara fronit tënd të çmuar vëlla Nardin, bekoje birin tënd o Zot. Të lutem o Zot, rrite akoma më shumë në besim o Zot. Laje pastroje me gjakun tënd të çmuar o Zot. Shëroja zemrën o Zot, shëroja shpirtin o Zot. Beje që të filloj një jetë re me ty nga sot o Zot. Bekoja mendjen o Zot, bekoja shëndetin o Zot, bekoja punën e duarve të ti o Zot, përgjigju lutjeve të ti o Zot, fale bekoje o Zot. Largo çdo frymë që s'të pëlqen ty që s'esh nga ty o Zot. Krasit nga jeta e ti gjithçka që ty s'të pëlqen o Zot. Ndryshoje me rrenjë o Zot. Drejtoj hapat e ti, mendjen e ti, zemrën e ti o Zot. Kujdesu për këtë vëlla, për birin tënd në të gjitha drejtimet që ai ka nevojë o Zot. Ai të do ty o Zot, ai të beson ty o Zot. Bekoje akoma më shumë o Zot. Rrita akoma më shumë në besim o Zot. Foli o Zot. Bekoje, o Zot, mbroje si beben e syrit, o Zot. Beje të filloj një jetë re me ty, o Zot. Amen, emër të Jezusit. Përshëndetje, motër Mirjana. Si ka lua sot o bite më të lartit, Zot dhe mbret, a u lodhët, a u mërzitët, shpresojt kini ka luar një ditë bukur. Por e po mos kini ka luar bukur sot, nesër do kaloni shumë bukur, dhe çdo ditë akoma dhe më bukur, në emër të Jezusit. Po vëlla Nardi, mjafton ti besojmë Zotit dhe Zotit po vepron të gjithë ne. Zotit ka surpriza, Zotit na surprizon. Zotit na do pa kushte. Kur Zotit është me ne, kush mund t'jetë kundër asnjë? Haleluja, Jezus, a i mirë ti je. Zotit jonë është i mrekullueshëm. Ta dëgjojmë edhe një këngë edhe pas ta lezojmë Biblën. Lavdi Zotit, motër Mariola. Ju uroj një bear të bukur në emër të Jezusit. Kalofshi bukur gjithë verën. Lavdi Zotit, vëlla Nest. Zotit je bekoft punën e duarve tënde. Zotit je bekoft familjen tënde. Paqja, harmonia dhe gëzimin mbi zotë rofshi në familjen tënde. Un ka vendosur të ndjek Jezusin. Ta uroj me gjithë zemër vëlla Nesi që ta ndjekësh edhe ti Jezusin. Vetëm me Jezusin korrin fitore.
vetëm duke besuar te Jezusi fitojmë jetën e përjetshme. Lavdi Zotit Vllanardhi, çdo ditë e jetës tënde qoftë akoma dhe më e bukur, për ty e për të gjithë motrat e vëllezërit e tjerë. Po, motër Rudina, vetëm kur eci me Zotin, çdo gjë është e bukur. Vërtet, nuk themi që është fush me lule jeta, jo, nuk është fush me lule. Por duke e ditur që kemi një Zot të gjallë dhe një Zot që kujdeset për ne dhe një Zot që na do shumë, marim zemër, se jeta ka sprova, ka ditë vështira. Po kur bijem ditën e parë, ditën e dytë ngrihemi akoma më të fuqishëm si Shqiponia. Vendosur të ndjek Jezusin, un ka vendosur të ndjek Jezusin, un ka vendosur të ndjek Jezusin, dhe mbrapa Zot të kthehem. Jam vetëm, vetëm do ta ndjek. Nëse jam vetëm, vetëm do ta ndjek. Nëse jam vetëm, vetëm do ta ndjek. Dhe mbrapa Zot të kthehem. Përpara, bota është mbrapa. Kryshi përpara, bota është mbrapa. Kryshi përpara, bota është mbrapa. Dhe mbrapa Zot të kthehem. Dhe mbrapa Zot të kthehem. Do ta dëgjojmë edhe këtë këngë. Se asnjë nuk ngjan me Zotin ton të mrekullueshëm. Dakord, vëlla, të bekoj në emër të Jezusit. Turoj një mbrëmje të qetë, një jetë të qetë në emër të Jezusit. Zoti drejtoft hapa tënde, zemrën tënde, mendjen tënde, vëlla i dashur. Zoti të drejtoft në shtigjet e drejtësisë. Zoti të do shumë, vëlla i dashur. Kur të kesh kohë, bëj larg kësaj faqes. Jezus Krishti është Zoti gjithë shqiptarëve dhe do të vinë thirrjet kur janë live-et. Zoti të do shumë, vllai i dashur. Zoti të bekoft punën e duarve tënde, jetën tënde, mendjen tënde, familjen tënde. Zoti të mbrojtët si beben e syrit. Si Zoti, asnjë nuk matet me atë, shërsi mbreti, nga vari ungri. Edhe ne të duam shumë, vllai i dashur. Faleminderit që qëndrove me ne, të bekojmë në emër të Jezusit. Tregove vdekjes që je Zot, se ditë unë gjallë e së mundi do, të mërin e fitore se ndrite lartë, tregove botën, që je i gjallë. Si Zoti, asnjë nuk matet me atë, kush është si mbreti, nga vari ungri. Kush është si Zoti, asnjë nuk matet me atë, kush është si mbreti, nga vari ungri. La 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 la. La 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 la
mbret Ty zot të bosh Dhe ken munde sot i ron Ti ulurje atje mbi fron Ti mbret Vare ju zot të bosh Dhe ken munde sot i ron Ti ulurje atje mbi fron Shesh si zoti Asnje nuk matet me atë Kusher si mbreti Nga vari ungri Si zoti Asnje nuk matet me atë Kusher si mbreti Nga vari ungri Kusher si zoti Asnje nuk matet me atë Tu sei simbreti, gavari ungri. Tu sei zoti, asnjë nuk matet me atë. Faleminderit motre dashur dhe ju jeni shumë bekim. Ne jemi të bekuar për të bekuar. Zoti na ka bekuar dhe ne jemi të bekuar të gjithë. Faleminderit motre Rudina, faleminderit, ju falenderoj nga zemra. Lavdi Zotit Vllanardi, lavdi Zotit Vllanardi, lavdi Zotit. Me Zotin do korrim vetëm fitore vllai dashur. E kam kuptuar vllai dashur që nuk duhet ta ankohemi me që nga muaj e para, domethënë. Duhet t'i besojmë Zotit me gjithë shpirtin dhe me gjithë zemër, edhe të bëjmë vetëm të mirën, të sillemi mirë, të jemi të drejtë, jemi të dashur, të jemi bekim për njëri tjetrin. Të jemi ta inkurajojmë njëri tjetrin, të jemi për ndërtimin e njëri tjetrit. Nuk duhet ankohemi pra asgjë, se kur ankohemi, bekime motër kefsere, Zoti të bekoft motër e dashur, Zoti bekoft jetën tënde, martesën tënde, çupa tënde, familjen tënde, qofshi bekim kudo ku këmba juaj shkel. Ju bekoj të gjithë në emër të Jezusit, Zoti ju përgjigj të çdo lutje që i kërkoni Zotit. Po, motre dashur, vetëm dashuria fiton. Zoti na fal të kur ankohemi, kur bëhemi grindavec. Ne mjafton t'i besojmë Zotit, e t'i lutemi Zotit, e t'i lem të gjitha në dorë Zotit, edhe t'i falim e t'i bekojmë të gjitha ta që na lëndojnë. Këte nuk e bëjmë për të tjerët, për kemi bërë për vetën tonë, se kusht i pari Zotit është edhe në lutja që bënde Jezusi, është ne i falim, na falo Zotit si që ne falim fajtorët tanë. Pa i falur të tjerët, as Zoti nuk na fal ne, as ne nuk jemi më të mirë. Të gjithë gabojmë, të gjithë kemi gabime, por duke i falur të tjerët, edhe Zoti na fal ne, edhe kemi një zemër të pastër dhe ecim para. Zoti e do njeriu me zemër të falur, me zemër të përulur, me zemër të drejtë. Lavdi Zotit Vllanardi, gëzohem shumë Vllanardi. Zoti është i mirë, Zoti na do pa kushte. Nuk jeta është e shkurtër këtu në tokë, kurse në qiell kemi jetën e përjetshme. Neve duhet ta kalojmë kohën, duhet të mendojmë si ta gëzojmë njëri tjetrin, si ta ndërtojmë njëri tjetrin, si ta inkurajojmë njëri tjetrin. Zoti ndaj na ka zgjedhur ta duam njëri tjetrin por si vetveten. Të jemi bekim për njëri tjetrin, ta inkurajojmë njëri tjetrin. Po, motër Mariola, lavdi Zotit, lavdi Zotit, me Zotin do korrim vetëm fitore. Zotin na ndihmoft në dobësi tona, se vërtet kemi dobësi, mishi jonë është i dobët, kemi dobësi. Por duke ja kërkuar Zotit, Zotit do na ndihmoj në dobësi tona. Lavdi Zotit Vllanardi, ashtu, bravo. Zotit të bekoft pa fund Vllanardi. Të bëjmë një lutje që ta thresim shpirtin atë frymën e shenjtë. Faleminderit o Zot, të dua o Zot me gjithë zemrën, me gjithë shpirtin. Të dua, o Zot, kemi nevoj për prezencën tënde, o Zot, kemi nevoj për ty, o Shpirti i Shenjtë.
Të lutem, Shpirti Shenjtë, të lutem, o Zot, unë dua të filloj një jetë re me ty nga tani, o Zot. Unë dua çdo ditë ta filloj nga e para me ty, o Zot. Unë të dua, o Zot, ta adhuroj, o Zot. Më falë mua, o Zot, për ndonjë mëkat edhe të gjithë motrat e vëllezërit, o Zot, që po do të gjojnë fjallën tënde, o Zot. Na falë të gjithëve, o Zot, për çdo veprim që s'të kanë nderuar ty, o Zot. Për çdo shikim që s'të kanë nderuar ty, o Zot. Për çdo gjë që kemi dëgjuar e s'të kanë nderuar ty, o Zot. Për çdo gjë që kemi thënë e s'të kanë nderuar ty, o Zot. Na falo, Zot, më falo, Zot. Unë dua të jem vegla jote, o Zot. Më bëj veglën tënde, o Zot. Më përdor, o Zot. Unë nuk di asgjë, o Zot. Unë dua ti ta udhëheqësh të kohë, Shpirti Shenjt. Ti ta lexosh Biblën, o Shpirti Shenjt. Ti ta shpjegosh Biblën, o Shpirti Shenjt. Ti ti bësh lutjet, o Shpirti Shenjt. Më jep formën që do, o Zot. Krasit nga jeta time, o Zot, gjithçka që ty s'të pëlqen, o Zot. Unë të dua, o Zot, unë të adhuroj, o Zot. Më ndihmo si të dua më shumë, o Zot. Më jep etje, o Zot, për të lexuar fjalën tënde. Më bëj besnike në lutje, o Zot. Më ndihmo, o Zot, në dobësi time. Unë të dua, o Zot, unë të adhuroj, o Zot. Unë dua të filloj një jetë re me ty, o Zot, nga sot, o Zot. Ti e i mirë, o Zot, ti e besnik, o Zot, mirësia jote që zgjat për jetë, o Zot. Haleluja, Jezus, haleluja, Jezus, haleluja, Jezus. Ti e i mirë, o Zot, ti e i mrekullueshëm, o Zot. Na jep zbulesa të reja, o Zot. Na bëj ta kuptojmë, o Zot, fjalën tënde të gjallë, ashtu siç ti do, o Zot. Udhëhiqje ti këtë kohë, o Zot. Kemi nevoj për ty, o Zot. Kemi nevoj për prezencën tënde, o Zot. Më jep formën që do, o Zot. Më ndrysho me rrenjë, o Zot. Më bëj të kem një zemër të drejtë, o Zot. Kem një zemër të përulur, o Zot. Kem një, më jep një zemër false, o Zot. Halleluja, Jezus. Amen, emër të Jezusit. Amen, motër Mariola, amen, motër e dashur, amen, kemi nevoj për Zotin, vetëm për Zotin kemi nevoj, vetëm e ndihmën e Zotit mund të ecim para. Vetëm e ndihmën e Zotit, kemi nevoj për Zotin çdo sekond të jetës tonë. Amen, motër e dashur, Zotit bekoft, motër Mariola, ty, bashkëshortin tënë, cunin tënë, prindrit, vlezrit, amen, motra dhe Adelina, Zoti është i mirë, Zoti na falë, Zoti është besnike dhe i drejtë, na falë, o Zot, na falë, o Zot, ne të duam, o Zot, na mësot ti si të ecim në rrugën tënde të drejtë, o Zot, na mësot ti si të duam më shumë, o Zot, na bëj vegël në duart e tua, o Zot, na ndrysho me rrenjë, o Zot, krasit nga jetët tona gjithçka që ty s'të pëlqen, o Zot. Amen, vla besnik, amen, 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 amen. Në ligji për të rirë, motra dhe vëlezër, kemi kapitullin 17. Kush i ka Biblat me vete, mund t'i hapi. Unë e kam në faqen 201, varet sa Bibla në base e ka ndryshe. Masa kundër i dhujtaris. Nuk do t'i flijosh Zotit perëndis tënd, ka dele ose dhi, që kanë ndonjë të met ose gjymtim, sepse kjo do t'ishte një gjë e veritshme për Zotin, perëndin tënd. Amen, motre dashur, amen, amen, amen. Zoti ju dhënë të paqe, gëzim, urtësi, mençuri, juve dhe mua, motra dhe vlezër. Zoti na dhënë mençurinë e ti, zgjuarsinë e ti, diturinë e ti, vetë kontrollin e ti, vetëm Zoti na bëftë të përsosur si që është edhe ai. Kemi nevoj për ndihmën e Zotit, kemi nevoj për Zotin shumë, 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 motra dhe vlezër. Pa Zotin jemi të humbur.
Unë e kuptoj këtë vargun 17, këtë vargun një motra dhe vlezër, nuk do t'i flijosh Zotit Perëndis tënd. Dele ose di që ka ndonjë të met, ose gjymtim, sepse kjo do t'ishte një gjenë e veriqme për Zotin Perëndin tënd. Dhe me thenë, kur t'japim Zotit, t'jenë këshu pa ndonjë të met, delet ose dhe dhit. Që mos qalojnë, t'jenë të shëndetshme. Amen, motre dashur, Zotë të beftë, gruat vyrtyqme, mama të mrekullueshme, të gjithve, Zotë na bekoftën të gjitha drejtime, Zotë na beftë bekim, na beftë gratë vyrtyqme, mama të mrekullueshme, shoqet mrekullueshme, motrat mrekullueshme. Amen, vla bestik, amen, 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 faleminderit, motër Udina. Amen, motër Lola Muçollari, Zotit të bekoft, motër e dashur, ty dhe familjen tënde, gjaku i Krishtit mburoj edhe në jetën tënde, në martesën tënde, në fëmijët tënde, bashkëshortin tënde, në fisin tënde, të bekojmë në emër të Jezusit, të duam me dashurin e Krishtit, motër Lola. Je mrekullueshme, lavdi Zotit për ty. Në rast se gjendet midis teje në një nga qytetet që Zoti Perëndia yt po të jep një burr apo një grua që bën atë që është e keqe për sytë e Zotit Perëndis tënd, duke shkelur beslidhjen e tij. Dhe që shkon të shurbeje perëndive të tjera dhe bie përmbys para tyre, para diellit, hënës apo ter ushtrisë qiellore, gjë që un nuk të kam urdhëruar. Dhe që te është referuar dhe që ke dëgjuar të flitet për te, atëherë hetoje me kujdes. Dhe në qoftë se është e vërtet dhe e sigurt se ky aktin e veriqëm është kryer në Izrael. Do të aqosh në portat e qytetit tënd, atë burr ose grua që ka kryer këtë veprim të keq, dhe do të avrasësh me gur atë burr ose atë grua dhe kështu ata do të vdesin. Më falni. A i që duhet të vdes, do të dënohet me vdekje, me deponimin e 2 apo 3 dëshmimtarve, por nuk do të dënohet me vdekje, askush me deponimin e një dëshmimtarit vetëm. Dora e dëshmimtarve do të jetë e para që do të ngrihet kundër ti, për t'i shkaktuar vdekjen. Pastaj do të ngrihet dora e gjithë popullit, kështu do të shrënjosësh të keqe nga gjiri ytë. Dipozita mbi mosmarrveshjet e vështira. Në rast se të paraqitet një rast shumë i vështirë për të gjykuar, midis vrasësve, midis një padije tjetrës, midis një plagoseje e tjetrës, grindje brenda portave të shtëpisate, atëherë do të qohesh dhe do të shkosh në vendin që ka zgjedhur Zoti Perëndia yt. Dhe do të takohesh me priftërinjt levitik dhe me gjykatësit në funksion në atë kohë dhe do të këshillohesh me ta. Atëherë ata do të shpallin vendimin e gjyqit. Dhe ti do të përmbahesh vendimit që ata kanë treguar në vendin ku Zoti ka zgjedhur dhe do të kujdesesh të bësh të gjitha ato që kanë mësuar. Do t'i përmbahesh ligjit që të kanë mësuar dhe vendimit që të kanë shpallur. Nuk do të shmangesh nga vendimi që të kanë treguar, as djathtas, as majtas. Por njeriu që do të veproj me mendje madhësi dhe nuk do të dëgjoj priftin që ndodhet aty për të shërbyer Zotit, Perëndis tënd ose gjykatësit, ky njeri ka për të vdekur, kështu do të shkulësh të keqen nga Izraeli. Më falni. Tër populli do të mësoj kësisoj, atë të që ndodhi dhe do të ketë frikë dhe nuk do të veproj me mendje madhësi. Po, motër Lola, e vërtet. Mbreti, zgjedhja e ti dhe detyrat e ti. Kur do të hysh në vendin që Zoti Perëndia yt po të jep, dhe do të ashtiesh në dorë dhe do të banosh atje. Në rast se do të thuash, dua të caktoj mbi mua një mbret,
ashtu si tër kombet që më rrethojnë. Do të caktosh mbi ty mbretin që Zoti Perëndia yt ka zgjedhur. Ka për të zgjedhur. Do të caktosh mbi ty një mbret të zgjedhur midis vëllezërve të tu. Nuk mund të caktosh mbi ty një të huaj që të mos jetë vëllai yt. Por ai nuk duhet të ketë një numër të madh kuash, kuajsh. As ta kthej popullin e Egjipt për të shtenë në dorë një numër të madh kuajsh. Sepse Zoti ju ka thënë, nuk do të ktheheni me atë rrugë. Nuk duhet të ketë një numër të madh grash, me qëllim që zemra e ti të mos shturet. Dhe nuk duhet të grumbulloj për vete një sasi të madhe argjëndi dhe ari. Përveç kësaj, kur të ulet mbi fronin e mbretërisë të ti, do të shkruaj për veten e ti në një libër një kopje të këtij ligji, sipas kopjes së priftërinjve levitik. Do ta mbaj pranë vetes këtë libër. Dhe do ta lexoj çdo ditë të jetës së ti, që të mësoj të ketë frikë nga Zoti, Perëndia e ti, dhe të zbatoj të gjitha fjalët e këtij ligji dhe të këtyre statuteve, me qëllim që zemra e ti të mos ngrihet mbi vëllezrit e ti, dhe të mos shmanget nga ky urdhërim as djathtas, as majtas. Dhe të zgjasë kështu ditët e mbretërimit të ti, ai vetë dhe bitë e ti në mes të Izraelit. Po, motër Udina, mirësia e Zotit zgjat për jetë. Sot kemi psalmin 55. Lutje për shkatërrimin e njerëzve të këqi. Hidh barën tënde mbi Zotin. O Perëndi, vëri veshin lutjes sime dhe ki parasysh kërkesën time. Të lutem o Zot, vëri veshin lutjes time dhe të gjithë motrave dhe vëllezërve që po dëgjojnë fjalën tënde o Zot edhe ata që do ta dëgjojnë më vonë o Zot. Dhe gjo kërkesën time dhe përgjigj mu, ankohem vazhdimisht dhe rënkoj. Dhe gjo kërkesa tona, o Zot, dhe përgjigju, o Zot, lutjeve tona, o Zot. Për zërin e armikut, për shtypjen e të pabesit, sepse më bijen bikuris disa fatkeqësi dhe në zemrimin e tyre më ndjekin këmba këmbës. Haleluja, motër Mariola, po, motër e dashur, Zoti ju nesh besnik, Zoti përgjigjet lutjeve tona, ka kohën e vetë, duhet të bëjmë pak durim gjithmonë, por Zoti nuk i harron kur, asnjë lutje nuk kthehet bosh. Zemra ime është shqetësuar, në trupin tim dhe të merret e vdekjes ka rënë mbi mua. Qetësoj zemra tona, o Zot, ngushëlloj zemra tona, o Zot, pastroj zemra tona, o Zot, krijoj një zemër të pastër tek ne, o Zot. Frika dhe drithma më kanë sulmuar dhe të merri më kanë poshtur. Prandaj kam thënë, asi kur të kisha krasi një pëllumb, do të fluturoja larg për të gjetur preje. Ti e preja jonë, o Zot, ti e streja jonë, o Zot, ti e gëzimi jonë, o Zot, ti e alfa dhe omega, o Zot, ti e fillimi dhe mbarimi, o Zot. Vetëm në krahët e tu ne gjejmë qetësi, o Zot. Ja, sa do të ikja larkë dhe do të qëndroja në shkretë tirë, do të shpejtoja për të gjetur një streng nga era furishme dhe nga furtuna.
shka të rojë o Zot, nga të rojë gjuhët e tyre, sepse kam parë dhunë dhe ka ca fytje në qytet. Na mbro, Zot, nga kthetrat e të ligut, o Zot. Na mbro, Zot, kujdesu për gjithë se cilin nga ne, o Zot. Ti e mburoja jonë, o Zot, ti e flamuri ynë, o Zot. Na mbro si beben e syrit, o Zot. Asnjë plan i të ligut mos të ketë sukses, o Zot, në jetët tona dhe në familje tona. Amen, vllaj Emilian, amen. Ditën dhe natën, sillen mbi muret e ti, brenda ti sundojnë e keqja dhe çoroditja. Në mes të ti është lakmia, shtypja dhe gënjeshtra janë të zakonshme në rrugët e ti. Sepse nuk ka qenë një armiku im që tallej me mua, për ndryshe do ta kisha duruar. Nuk ka qenë një që më urrente, ai që u ngrit kundër meje. Ndryshe do t'i isha fshehur aty. Por ke qënë ti, një njeri si unë, shoku im dhe miku im i ngusht. Këtu e ka fjallën për një njeri që ne kemi besuar, e kemi dashur dhe na ka zhgënjyer. Bekime, motër drita, të uroj një mbrëmje të qetë dhe të bukur në emër të Jezusit. Benim bashk bisedat të këndshme dhe shkonim bashk në shtëpinë e Perëndis. I zën të bej pas vdekja, u ulshin të gjallë në Sheol, sepse në banesat e tyre dhe në mes tyre nuk ka veç se ligësi. Sa për mua do t'i kërkoj ndihmë Perëndis dhe Zoti do të më shpëtoj. Po, Zot, ti e besnik, o Zot, ti na mbron si beben e syrit, o Zot, ti kujdesesh për ne, o Zot. Ti e i dashur, o Zot, ti e i drejt, o Zot, mirësia jote zjat për jetë, o Zot. Në mbrëmje, në mëngjes dhe në mesdit, do të ankohem dhe do të rënkoj, dhe ai do të dëgjoj zërin tim. Faleminderit, o Zot, që ti i ke dëgjuar lutjet tona. Faleminderit, o Zot, që ti na e gjendur pranë, o Zot, në çdo moment, o Zot. Faleminderit që na ke inkurajuar, o Zot. Faleminderit, o Zot, që na i ke shëruar zemrat, o Zot. A i do t'a shpegoj jetën time dhe do t'a siguroj nga lufta që bëhet kundër meje, sepse janë të shumë t'ata që janë ngritur kundër meje. Kur Zoti është me ne, kush mund të jetë kundër? Asnjë, kur dhe asnjë. Mjafton që t'kemi Zotin në kraun ton dhe Zoti thot mos keni frikë nga vdekatarët. Qa mund na bëj njeriu, vetëm nga Zoti duhet t'kemi frikë. Na falo shpirti qenë kur të kemi lënduar e të kemi mërzitur. Perëndia do të më dëgjoj dhe ka për t'i poshtëruar, a i që ullet i sovran gjithnje, sepse ata nuk ndryshojnë dhe nuk kanë frik nga Perëndia. A i ka shtruir duart kundër atyre që jetoni në paqe me te, ka shkelur beslidhjen e ti. Goja e ti ishte më e embër se gjalpi, por në zemra i kishte luftën. Fjalët e ti ishin më të buta se vaji, por ishin shpata të zhveshura. Bekime vllaj Ervis, Zoti të bekoft vllaj dashur, ty dhe familjen tënde. Ne mbase njëri tjetrin edhe mund ta gënjejmë. Por Zoti se gënjejmë do të, Zoti i di mendimet tona, Zoti i njeh zemrat tona, Zoti i di edhe sa fije flokë që kemi. Me Zotin duhet jemi të sinqertë, t'i themi të vërtetën, t'i themi o Zot e bëra këtë gabim, më falë, vetëm Zotit nuk mund t'i fshihemi dot. Se Zoti i di gjithçka, vetëm Zoti do që ne të kemi një zemër të përullur e të jemi të sinqertë me Zotin, të flasim. Si që flasim me shokun, me shoqen, me motrën, me vllajin. Po, motre dashur. Zoti na falt kur kemi menduar që nuk i di Zoti edhe jemi përpjekur të flasim ndryshe me Zotin. Zoti na falt.
hith mbi Zotin barën tënde, dhe ai do të të mbaj, ai nuk do të lejoj kur që i drejti të lkundet. Mjafton që ti hedhim barat tona në Zoti, se barat tona janë të rënda, ne nuk i mbajmë dot. Vetëm duke ja hedhur Zotit barat, atëre jetoj më të lumtur e më të gëzuar. Se kur i mbajmë barat, ne nuk mund të bëjmë asgjë. Ti dorëzojmë ty, o Zot, jetët tona, shëndetin ton, financat tona, martesat tona, fëmijët tanë, ti dorëzojmë ty, o Zot. Ne nuk mund të kujdesemi as për veten tonë, o Zot, pa le të kujdesemi për të tjerët, o Zot. Ti kujdesu, o Zot, për të gjitha, o Zot. Ti dorëzojmë barët tona, o Zot. Meri ti barët tona, o Zot. Se ne nuk i mbajmë dot, o Zot. Zot i thotë të drejti nuk do të lejohet kur që të lëkundet. Po, motër lindita, po, motër e bekuar. Ja dhe një varkë kemi motre dashur dhe do lutem. Por ti, o Perëndi, do t'i zbresësh këta në pusin e humbjes. Njerëzit gjakatar dhe hileqar nuk do të të arri në gjysmën e ditve të tyre, por unë do të kem besim të ti. Zoti është me ty dhe me vllajin dritin, motër lindita. Zoti është me ju, motre dashur. Zoti do kujdeset për ju në të gjitha drejtimet që keni nevojë. Zoti është besnik dhe i drejtë. Të lutem, o Zot, në emër të Jezusit, unë sjell përpara fronit tënd të çmuar motër linditën edhe vllajin dritin. Të lutem, o Zot, përgjërohem, o Zot. Fali dhe bekoj, o Zot, kujdesu për financat e tyre, o Zot, kujdesu për shëndetin e tyre, o Zot, laj pastroj me gjakun tënd të çmuar, o Zot. Largo çdo pengesë, o Zot, që pengon bekimet e tua për këtë familje të bekuar, o Zot. Bekoj e motër linditën, o Zot, gëzoja zemrën, o Zot. Ajo të do ty, o Zot, ajo të adhuron ty, o Zot, edhe rrugës, o Zot, ajo të falenderon ty, o Zot, ajo të shmirënjohës për gjithë shka që ke bërë deri më sot, o Zot, por bekoje çdo ditë më shumë, o Zot, bekoje, o Zot, bekoje financat e tyre, o Zot. Bekoje, o Zot, me një shtëpi që ta kenë të tyre, o Zot, ti mundesh, o Zot, për ty s'ka asgjë të pamundur, o Zot, bekoje, o Zot, me një shtëpi, o Zot, që mos paguajnë me qira, o Zot. Ti për bite tu i ke pasurit, o Zot, për ty është e letë çdo gjë, o Zot. Unë e lendorën tënde, o Zot, që ti të sigurosh një shtëpi për motër linditën, o Zot. U shpall gjakun tënd të çmuar, o Jezus, mburoj në jetët e tyre, në shëndetin e tyre, në financat e tyre. Bekoj dhe mbroj si beben e syrit, o Zot. Asnjë plan i të ligut mos të ketë sukses, o Zot, në shëndetin e tyre, në financat e tyre, o Zot. Amen, e emër të Jezusit. Përshëndetje vëlla Siri, Zoti të bekoft vëlla i dashur. Tani kemi fjalët e urta 25. Fjalët e urta që rregullojnë marrëdhëniet vetjake me të tjerët. Edhe këto janë fjalët e urta të Solomonit, të transkriptuara nga njerëzit e Ezekias, mbretit Judës. Është lavdi e Perëndis të fshehësh një gjë, por është lavdi e mbretërve të hetosh atë. Qiejt për lartësinë e tyre, toka për thellësinë e saj dhe zemra e mbretërve janë të panjohshëm. Hiq ngjyrën nga argjendi dhe ka për të dalë një enë për argjendarin. Largo të pabesin nga prania e mbretit dhe froni ti do të bëhet i qëndrueshëm në drejtësi. Mos u përlëvdo në pranit të mbretit dhe mos zer vendin e njerëzve të mbëdhenjë. Ne, motra dhe vëllezër, duhet të gjejmë vendin tonë, do me thënë ku do që vemë,
sepse është më mirë të thuhet ngjitu këtu larg, se sa të uli për para princit që sytë tu kam parë. Mos bej pa di me te për nëzitim, sepse në fund nuk do të dish çfarë të bësh, kur i afër me ytë do të të ketë bërë me turp. Na falo, Zot, kur ne kemi bërë pa di dhe jemi nëzituar, o Zot, na falo, Zot, na falo, Zot. Diskutoje pa din tënde kundër të afërmi tënd, por mos e zbulo sekretin e një tjetri. Na falo, Zot, kur pa dashje mbas edhe kemi zbuluar në një sekret në një tjetri, o Zot, na falo, Zot. Me qëllim që a e që të dëgjon të mos të të diskretit i dojë dhe nami ytë të një loset për gjithë një. Një fjale e thënë në kohën e duhur është si molla të arta mbi një enë argjendi. Amen, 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 amen. Zotje bekoftë motralketën, zotje mbrojtët si beben e syrit, atë jetën e saj, shërbesën e saj, martesën e saj, fëmijët e saj, bashkëshortin e saj. Për një vesh të bindur, një urt që qorton është si një vath i artë, një zbukurim prej arit kulluar. Një lajmëtar besnik është për ata që e dërgojnë si freskia e borës në kohën e korjes, sepse ai e freskon shpirtin e Zotit të ti. Ai që mburre duke gënyer se ka bërë një dhurat është si ret dhe era pashi. Ne duhet të jemi të sinqertë, nuk duhet të mburremi që themi e bërëm këtë, e bërëm këtë dhe nuk kemi bërë asgjë. Ndihmuam këtë, ndihmuam këtë dhe nuk kemi ndihmuar. Me durimin i mbushet mendja një princi dhe gjuha e ëmbël thyen kockat. Në rast se gjen mjalt, ha aq sa të mjafton me qëllim që të mos dendesh, dhe pastaj ta vjellësh. Ne nuk duhet kemi frymë gryksie, neve duhet të hamë aq sa na hahet, jo që të na pëlqejë një gjë dhe ta teprojmë. Shko rrallë në shtëpinë të afërmit tënd, që ai të mos mërzitet me ty sa të urrej. Unë e kuptoj këtë varg që ne duhet jemi, mos bëhemi të bezdisur, të vëmë në gjithë secili me kufi, që të jemi të mirë pritur, të na ngrihen në kemë, të na respektojnë, jo të thonë, o, bo, bo, nga na erdhi. Njeriu që bën dëshmi të rreme kundër të afërmit të tij është si një topuz, një shpatë dhe një shigjet e mpret. Besimi i një njerëzi pa besë ditën e fatkeqësisë është si një dhëmb i thyer dhe një këmbë e ndrydhur. Kush i këndon këngë një zemre të pikulluar është si ai që heq rrobat e tij në një ditë të ftohtë dhe si uthull mbi sotën. Zoti na ka zgjedhur që ne t'i shërojmë plagët njëri tjetrit, unë kështu e kuptoj këtë, që ne duhet ta inkurajojmë njëri tjetrin, të lutemi për njëri tjetrin, ta duam njëri tjetrin si vetveten. Në qoftë se armiku yt ka uri, jepi bukë për të ngrënë, dhe nëse ka etje, jepi ujë për të pirë. Ne duhet t'i falim e t'i bekojmë armiqtë të tanë, dhe duhet t'i përgjigjemi nevojave të tyre. Kur ka nevoj për, kur ka etje, duhet t'u japim ujë, dhe kur ka urit, ne duhet t'u japim bukë. Sepse kështu do të grumbullosh të ngjij mbi kokën e ti dhe Zoti do të të shpërblejë.
era e veriut sjell shiun dhe gjuha që shpiftinës e bën fytyrën të indinjuar. Është më mirë të banosh në një cep çatije sesa në një shtëpi me një grua grindavece. Na falo Zot kur ne jemi ber grindavece, na bëj bekim për bashkëshortët tanë o Zot, na bëj gratë mrekullueshme o Zot, na bëj gratë virtytshme o Zot. Na bëj nena të mrekullueshme për fëmijët tanë o Zot, na bëj bekim o Zot kudo që ndodhemi në shtëpitë tona, në punët tona, në shoqëritë tona o Zot. Po motër Mariola, do lutem motër dashur. Ja dhe një 2-3 vargje janë, një 2-3 e këshu. Një lajmi mirë nga një vend i largët është si një ujë i freskët për një njeri të lodhur dhe të etur. I drejti që dridhet për parat pabesit është si një burimi turbul dhe një pus i ndotur. Të hash shumë mjalt nuk është mirë dhe të kërkosh lavdin tënde nuk është lavdi. Neve nuk duhet të mburremi vetë motra dhe të bekuar. Neve duhet na luftojnë të tjerë dhe nuk duhet luftojemi vetë. Njeriu që nuk di të frenoj zemërimin e ti është një qytet i shkrehur pa mure. Të lutem o Zot, na fal kur jemi nxituar o Zot, dhe na jep ti vet kontroll o Zot. Na jep ti mençuri, zgjuarsi, dituri, vet kontroll në çdo situatë që të ndodhemi o Zot. Faleminderit o Zot. Faleminderit o Zot për fjalën tënde të gjallë o Zot. S'ka liti në mendjet tona o Zot gjithçka që lexuam o Zot. Na beko, Zot. Të duam, o Zot, të adhurojmë, o Zot. Fjala jote është e gjallë, o Zot. S'ka liti në mendjet tona që ti mbaj më mend, o Zot. Dhe na bëj që të jemi jo vetëm dëgjues të fjalës, po edhe berës të fjalës, o Zot. Na ndihmo, o Zot, si të kryejmë vullnetin tënd, o Zot. Na ndihmo si të ecim rrugën tënde të drejtë, o Zot. Drejtoj hapa tona, mendjet tona, zemra tona, o Zot. Të lutem muat, në emër të Jezusit, bekoje motër Mariolën, o Zot. Të lutem të përgjërohem, o Zot. Bashkoje me burin e saj, o Zot. Derth ujin e gjallë mbi këtë motër, o Zot. Bekoj, bashkoje, o Zot, që t'jem bashke e të lumtur, o Zot. Laj pastroj me gjakun tënd të çmuar, o Zot. Largo çdo pengesë që i mban larg o Zot nga vëlla Aleksandru o Zot. Bekoje bijën tënde o Zot, bashkoje me burrin e saj o Zot dhe të jetë e lumtur o Zot. Shpall gjakun tënd të çmuar o Jezus, mburoj në jetën e motër Mariolës, në bashkëshortin e saj, në çunin e saj, në vëllezërit e saj, në prindrit e saj. Paqja, harmonia dhe gëzimi të mbizotërojnë në familjen e motër Mariolës, të bijës tënde të çmuar o Zot. Faleminderit për këtë bijë të mrekullueshme o Zot. Faleminderit o Zot për të qeshurat e saj. Faleminderit o Zot për zemrën e saj të mrekullueshme. Faleminderit o Zot që të do pa kushte o Zot. Faleminderit o Zot që të për dashurinë që ke derdhur mbi këtë motër o Zot. Faleminderit o Zot për zërin e bukur që i ke dhënë që ajo ta adhuron ty me gjithë shpirtin, me gjithë zemrën o Zot. Unë të dorëzoj ty si një parfum e rëmirë këtë lutje, o Zot. Ti thua lutuni dhe do të gjeni, kërkoni dhe do të gjeni, lutuni dhe do të jepet, o Zot. Bia jote të kërkon, o Zot, jo ti të bashkosh me burin e saj, o Zot. Unë them po dhe amen, në emër të Jezusit. Haleluja, Jezus, Zoti ka humor, Zoti është i mirë dhe i mrekullueshëm. Faleminderit, o Zot, që na do pa kushte. Faleminderit, o Zot, për prezencën tënde. Të dua me të adhurojmë, o Zot. Ti e i mirë, o Zot. Ti e besnik, o Zot. Ti e i drejt, o Zot.
të lutem uat në emër të Jezusit. Bekoj konferencën që është 28 maj o Zot, në Selanik të Greqisë o Zot. Bekoj o Zot të konferencë o Zot. Për lëvdohu në këtë konferencë o Zot. Bej mrekulli në këtë konferencë o Zot, si që ndodhi në 17 prill o Zot, në Tiranë o Zot. Ti e i mirë o Zot. Ti e i mrekullueshëm o Zot. Kujdesu për këtë konferencë o Zot. Organizoje ti këtë konferencë o Zot. Bëje vullnetin të në këtë konferencë, o sot. Që të vinë të gjitha ta që ka nevoj për ty, o sot. Bekoj pastore Alketën, o sot. Bekoj edhe ngrija koma në nivele më të larta, o sot. Kujdesu dhe mbroje këtë bijën të ndë, o sot, si beben e syrit, o sot. Mbroje jetën e saj, martesën e saj, fëmijët e saj, bashkëshortin e saj, o sot. Bekoj, o sot. Mbroje, o Zot, si bebe në syrit, o Zot. Falenderojm nga zemra, o Zot, për këtë bitë mrekullueshme, o Zot. Falenderojm nga zemra, o Zot, që ti na do shumë në përmjet motra alketës, o Zot. Faleminderit, o Zot, për dashurin që ke derdhur në bia jote, o Zot. Bekoje këtë konferencë, o Zot. Bekoje, bekoje, organizoje e ti, o Zot. Kujdesu ti për çdo detaj, o Zot. Për lëvdohu ti në këtë konferencë, o Zot. Beje vullnetin të ndë, o Zot. Amen, emër të Jezusit. Të lutem, o Zot, unë sjellë për para fronit të ndë të çmuar, o Zot, edhe motër Esmeraldën, o Zot, me grupin e saj, o Zot, që unë gjilizojnë, o Zot, të lutem, o Zot, përdori fuqishëm për lavdit e emrit tënd, o Zot. Përgatiti zemrat e të gjithëve, o Zot, kur vënë për ungjillizim, o Zot. Përgatitja u zemrat, o Zot. Zbutja u zemrat, o Zot, nga gurë ktheja u në rrerë, o Zot. Rrit e kishën tënde çdo ditë më shumë, o Zot. Shpëtoj, o Zot, bekoj i fali të gjithë shqiptarën, të gjithë botën nga do që janë, o Zot. Afroj drejt teje, o Zot. Drejtoj hapat e tyre, mendjet e tyre, zemrat e tyre, o Zot. Sili të tërë në praninë tënde, o Zot, fali bekoj, o Zot, ki mëshirë si që pate për ne, o Zot. Kujdesu për bitet tu, o Zot, kujdesu, o Zot. Sili në rrugën tënde të drejtë, o Zot, ka nevoj të gjithë për ty, o Zot, shpëtoj, bekoj, o Zot, dhe mbroj, o Zot. Të lutem, o Zot, unë sjellë për para fronit të në të çmuar, o Zot, edhe një motër të mrekullueshme, o Zot, ti e njef dhe e di për ke e kam fjallën, o Zot. Ajo do të bekohet me një fëmijë, o Zot. Por duhet të mbledhi 2800 euro, o Zot. Të lutem, o Zot, mblidhe shumën që i duhet kësaj motre, o Zot, dhe bekoje me një fëmijë, o Zot. Plotësoja dëshirën, o Zot, u beft të vullneti ytë në jetën e saj, o Zot. Ti e i mirë, o Zot, ti e besnik, o Zot, ti thua unë jam një lutje larkjush, o Zot. Bia jote ka besim të palë kundur në ty, o Zot, bia jote të do shumë, o Zot. Ajo i ka shpresat vetëm në ty, o Zot, thot u beft të vullneti Zotit, për këtë fëmijë, o Zot, të lutem, vullneti yt është, o Zot, që të gjithë të jenë të bekuar me fëmijë, me shtëpi, të jenë të shëruar, të jenë të gëzuar, o Zot. Ti na do që të jemi të plotësuar në të gjitha drejtimet, o Zot. Bekoj, o Zot, kujdesu ti për çdo detaj, o Zot, mblidhe ti shumën që i duhet, o Zot. Dhe bekoje jetën e saj, martesën e saj, o Zot. Frytin e barku të saj, o Zot. Shëndetin e saj, o Zot, për ty s'ka asgjë të pamundur, o Zot, ti je i mrekullueshëm, o Zot, mirësia jote zgjat për jetë, o Zot. Amen, e emër të Jezusit, unë them po dhe amen. Unë sjellë për para fronit e në të çmuar, o Zot, dhe motër Adja Adelinën, o Zot. Shëroje plotësisht, o Zot. Kujdesu për këtë motër, o Zot. Largo çdo frymë që është në ajo, o Zot. Çdo frymë sëmundje, çdo frymë dhimbje, çdo frymë stresi, o Zot.
Beje të lirë, sot, nga çdo gjë që e shqetëson, sot, ti e i mirë, sot, ti e besnik, sot. Laje pastroje me gjakun të të çmuar, sot. Kujdesu për bijën të ndë, sot. Largo çdo frikë nga ajo, sot. Tregoj, sot, të ti e me te, sot. Ti e do shumë, sot. Dhe ti kujdesesh për te, sot. Dhe ti po e rigeneron, sot, qelizat e saj, sot. Ti po e shëron, sot. Ti je me atë dhe po kujdesesh për shëndetin e saj, sot. Bekoja dhe vëllain, o Zot, çëroje, o Zot, largo çdo frymë kanceroze nga trupi ti, o Zot, rigjeneroja qelizat e ti, o Zot, laje pastroje me gjakun tënd të çmuar, o Zot, shkatërroje, o Zot, çdo frymë kanceroze, o Zot, në emër të Jezusit. Amen për motra Adia Adelinën, amen për vëllain e saj, shpall shërim të plot në emër të Jezusit për të dy. Çdo planit të ligut mos të ketë sukses në jetën e motër Adelinës dhe në vllajën e saj. Çdo shigjet e drejtuar drejt shëndetit të tyre të kthehet mbrapsht në emër të Jezusit. Dua të bashkoheni në mua për një lutje motra dhe vëllezër, një nusja e kushuririt të burrit tim, ka nipin 3 vjeç me sëmundje të keqe në kokë. Tani është 3 vjeç dhe që sa ka lindur, më shumë është rritur në për spitale. Dhe tani kanë mbledhur shumën që u duhet dhe nesër nisen për në Turqi. Të bashkohemi në lutje të gjithë motra dhe vëllezër për këtë fëmijë të vogël, që të kthehet shëndoshe e mirë në Shqipëri. Të lutem, o Atë, në emër të Jezusit, të përgjërohem, o Zot, ti e i mirë, o Zot, ti e besnik, o Zot, ti e i dashur, o Zot. Faleminderit, o Zot, që ti i dëgjon lutjet tonat. Faleminderit, o Zot, për mirësinë tënde, për dashurin tënde, për durimin që keme ne. Bekoje këtë fëmijë të vogël, o Zot, bekoje, o Zot, nipin e nusës, të djalit kushuririt të burit tim, o Zot, bekoje, o Zot, nipin e lindës, o Zot, bekoje, o Zot, bekoje udhëtimin e tyre nesër, o Zot, kujdesu ti për çdo detaj, o Zot, kryej me dorën tënde këtë operacion, o Zot, bekoje duart e doktorëve, o Zot, bekoje të gjithë, o Zot, që ta bëjnë punën tamam si për ty, o Zot, unë e dua nga dora jote këtë operacion, o Zot, bekoje këtë fëmijë, o Zot, dhe sille të shëruar në emrin tënd, o Jezus, ta kërkoj. Bekoje këtë fëmijë, o Zot, ti e di shumë mirë, o Zot, vuajtjen për një fëmijë të sëmurë, o Zot, ti e di, o Zot, se e di, o Zot, e pe, o Zot, në Jezus, si sa vuajtje, o Zot. Ti e i mëshirëshëm, o Zot, ti e besnik, o Zot, ti thua lutuni dhe unë jam një lutje lark ju shtua, o Zot, unë po të lutem për këtë fëmijë, o Zot. Faleminderit, o Zot, që ti e gjete shumën që i duhet për këtë operacion, o Zot. Por unë dua ta bekosh udhëtimin e ti, o Zot. Unë dua ta bekosh, o Zot, operacionin, o Zot, të dalë çdo gjë me sukses, o Zot. Unë dua ti, o Zot, me dorën tënde dua ta kryesh këtë operacion, o Zot. Jo vetëm të këti fëmijë, o Zot, por të gjithë fëmijëve, o Zot, që janë të smurë, o Zot. Kujdesu ti për të gjithë, o Zot. Amen, e emër të Jezusit. Amen, vëllasiri, amen, amen, Zot, ju bekoftë pa fund. Të lutem, o Zot, përgjërohem, o Zot, unë sjellë për para fronit e në të çmuar, o Zot, dhe motra Antonelën, o Zot. Shëroja zemrën kësaj motre, o Zot, ktheja dhimbje në forës, o Zot. Të lutem, o Zot, shëroja zemrën sa më shpejt për humbjen e babit saj, o Zot, dhe të të vitë të shërbej ty, o Zot, e ta kemi midis nesh prapë, o Zot. Bekoje motra Antonelën, o Zot, dhe familjen e saj, o Zot. Ktheja u dhimbje në forcë, o Zot, për babajnë e tyre, për gjithë shka që e kishin, o Zot. Bej që talent të lirë, o Zot.
kujdesu për motra Antonelën, o Zot. Motra Antonella ishte shumë bekim, o Zot. Ne duam prap midis nesh, o Zot. Që të të shërbej ty, o Zot. Amen, e emër të Jezusit, unë them po dhe amen. Po, vllasiri, Zoti ynë është i mrekullueshëm dhe bën mrekullira. Lavdia i takon Zotit. Para një jave, një fëmijë aty në kopshti ku punoj unë, i kishte kërkuar mamit patate të skuqura, dhe mami kishte skuqur patate dhe ishte mbytur. Dhe ishte shumë rënd në spital, por lutja i ndryshon situatat. Lavdia i takon Zotit, që e ka mbajtur në lutje dhe sot erdhi në kopshti. U gëzova aq shumë e puta e përqafova, thash faleminderit o Jezus, faleminderit o Zot që e shërove. Për Zoti s'ka asgjë të pamundur, Zoti ynë është i mrekullueshëm. Zoti nuk kthen asnjë lutje bosh, Zoti përgjigjet lutjeve tona. E shpallë të shëruar edhe këtë fëmijën e vogël tjetër, edhe të kthehet shëndoshe e mirë në familjen e tij. Tani duat më mbështesni në lutje për vllain tim. Lavdia i takon Zotit, kam 15 vite që kam pritur që dhe u doli viza për në Amerikë. Po vllasiri. Zoti është i mrekullueshëm. Të lutem o At, në emër të Jezusit. Bekoje vllain tim, o Zot, bekoje nusen e ti, o Zot, bekoje fëmijët e ti, o Zot. Unë falenderoj nga zemra, o Zot, që ti ja u dhe vizat në dorë, o Zot, ti ja u nxore vizat për në Amerikë, o Zot. Faleminderit, o Zot, për këtë mrekulli, o Zot. Kjo është një dëshmi për Zotin. Lutjet nuk shkojnë kota asnjëherë. Çdo ditë Zoti na surprizon. Faleminderit, o Zot, që ti dëgjove lutjet tona, o Zot. Falenderoj nga zemra, o Zot, që ti ja nxore vizën familjes të vllajt, o Zot. Por unë dua ti të shpëtosh të katër, o Zot. Nuk si ja beson, por vllaj, edhe vllaj beson, por unë dua që Zoti ti afroj sa më shumë pranë vetes. Bekoj, o Zot, shpëtoj, o Zot. Unë dua ti ki në Amerikë, o Zot, por dua ti ki me ndimën të ende, o Zot. Dua ti ikin me shpresën tënde, o Zot. Dua ti t'jesh me ta në çdo moment, o Zot. Ti udhëheqësh hapat e tyre, mendjet e tyre, zemrat e tyre, o Zot. Laj dhe pastroj me gjakun tënd të çmuar, o Zot, familjen e vëllait, o Zot. U shpall gjakun tënd të çmuar, o Jezus, mburoj në jetët e tyre, në shëndetin e tyre, në mendjet e tyre, në zemrat e tyre. Bej të lirë, o Zot, nga çdo gjë që ty s'të pëlqen, o Zot. Krasit nga jetët e tyre, o Zot, gjithçka që ty s'të pëlqen, o Zot. Ndryshoj me rrenjë të katër, o Zot. Kthej në pendim, o Zot, ata të besojnë ty, o Zot, e të falenderojnë që i morën vizat, o Zot, por prap të falenderojnë e të jenë mirënjohës ty, o Zot. Se vetëm ti e i mirë, o Zot. Fal teje i morën ato viza, o Zot. Pa ndihmën tënde asgjë nuk bëhet, o Zot. Gjeja u shumën që u duhet, o Zot. Hap kataraktet e qellit për këtë vllajin tim të bekuar, o Zot. Bekoje familjen e vllajit tim, o Zot. Bekoje dhe mblidhi ti lekët që i duhen për këtë udhtim, o Zot. Bekojnë të gjitha drejtimet, o Zot. Çoj ti si kokrë e mollës, o Zot. Mbroj ti si beben e syrit, o Zot. Dhe punësoj me punë, kujdesu ti për gjithë shka, o Zot. Amen, në emër të Jezusit, unë them po dhe amen. Amen, amen, vllasiri, amen, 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 motër Mariola. Zoti ben mrekullira, çdo ditë Zoti na surprizon dhe ben mrekullira. Vllai im ka 15 vjet që pret atë vizë për në Amerikë, edhe më në fund i ka vizat në duar. Vetëm fal Zotit. Zoti ben mrekullira. Zoti dëgjon lutjet tona, Zoti ka kohën e vet. Duhet kemi pak durim, por asnjëherë asnjë lutje nuk kthehet bosh. Tani të bekuar, duat më mbështesni në lutje, se si thot Zoti, të korra ka shumë, po për punëtor ka pak, të lutemi që të shtojmë punëtorët këtu në kisha e Zotit.
që t'jetë gjithë ditën e zënë, mos ketë fare asnjë kohë bosh, të bekohen të gjithë motrat e vëllezrit. Faleminderit motër Mariola, faleminderit motër e dashur. Kur Zoti jesh me ju, kush mund të jetë kundër asnjë? Zoti do t'i përgjigjet të gjitha lutjeve tuaja, vetëm bëni pak durim. Çdo ditë Zoti na surprizon, çdo ditë kemi dëshmi. Amen, vllaziri. Të lutem o Zot, të përgjërohem o Zot, bekoje kishën tënde o Zot, bekoje pastore Alketën o Zot, bekoje të gjithë pastorët e tjerë dhe motrat e vëllezrit o Zot. Të lutem o Zot, sill punëtorë të tjerë o Zot, sill punëtorë të tjerë që të shërbejnë ty o Zot, që gjithë dita të jetë e zënë o Zot, mos ketë asnjë orë bosh o Zot. Të lutem, o Zot, për ty s'ka asnjë gjë të pamundur, o Zot, me ty është çdo gjë e mundur, o Zot. Shtoje, o Zot, pastorët, o Zot. Shtoj motrat e vëllezrit që të ndajnë fjalën tënde dhe të shërbejnë ty, o Zot. Bekoje pa fund kishën tënde, o Zot. Bekoje, o Zot. Bekoje të gjithë shqiptarën, të gjithë botën nga do që janë, o Zot. Bekoj bitë e bijat e tua, o Zot. Përgjigju gjithse cilit të gjitha drejtimet që ka nevoj, o Zot. Kush ka nevoj për shtëpi, bekoj e me shtëpi, o Zot. Kush ka nevoj për financa, bekoj me financa, o Zot. Kush ka nevoj për fëmi, bekoj e me fëmi, o Zot. Kush ka nevoj për martesa, bekoj me martesa të bekuar, o Zot. Bekoj e vllai lirë me martesë të bekuar, o Zot. Bekoj dy motrat Diana, o Zot, me martesa të bekuar, o Zot. Bekoj e vllanardi me martesë të bekuar, o Zot. Bekoj e vlladritanin, o Zot, me martesë të bekuar, o Zot. Amen edhe për të gjithë të tjerë që ma nuk më kujtoje në këto momente. Bekoj të gjithë motrat edhe vlezrit, o Zot, me martesa të bekuar, o Zot. I shpall të bekuar brenda vitit 2022 të gjithë ata që ka nevojë për martesa. Të gjithë të sëmurët shëroj, o Zot. Je pushërim të plot të gjithë ata që ka nevojë për shërim, o Zot. Ti je i mirë, o Zot. Ti je besnik, o Zot. Bekoj jetët tona, o Zot, shëndetin tona, o Zot, punët e duarve tona, o Zot, martesa tona, o Zot, na bekon të gjitha drejtimet që kemi nevojë, o Zot. Bekoj çdo motre vëlla që dëgjovi fjalën tënde, o Zot, edhe ata që do ta dëgjojnë më vonë, o Zot, përgjigju lutjeve të tyre, o Zot, ti je i mirë, o Zot, ti je i mrekullueshëm, o Zot. Bekoj e motër dile që do vjetë pas pak, o Zot. Der dhe vajin bite, o Zot, bekoj çdo ditë më shumë, o Zot. Bekoj të gjithë pastore Alketën e të gjithë pastorët e motrat e vëllezërit e tjerë, o Zot. Përlovdohu ti në përmjet të gjithëve, o Zot. Fol ti në përmjet të gjithëve, o Zot. Ne duam të jemi goja jote, o Zot, mendja jote, zemra jote, o Zot. Na përdor fuqishëm për lavdit e emrit tënë, o Zot. Vullneti ytë u beftë, o Zot, në këtë kishë të bekuar, o Zot, në kisha jote, o Zot. Rrite akoma më shumë këtë kishë të bekuar, o Zot. Shpëtoj të gjitha ta, o Zot, që të jenë të shpëtuar, të lire, të lumtur, o Zot. Bekoj njerëzit tanë të dashur që s'janë shpëtuar, o Zot. Bekoj motra tona, vlezrit, një për mbesa, kushurin, kushurira, o Zot, alo, teze dhe gjallar të gjithë, o Zot, bekoj dhe shpëtoj, o Zot.
të bëjmë një lutje, Perëndia na ka bashkuar dhe askush nuk mund të na ndaj. Lavdi Zotit për pastore Alketën që i hedhë çdo ditë dhe unë e ndjej në zemër që motër Alketa i hedhë me të shkrojtur dhe unë dua që ti theme zë këto lutjet. Të lutemi gjithë së bashku për martesa tona dhe ata që si janë të martuar, Zotit i bekoj me martesa të bekuara. Tek fjalët e urta 5, vargu 15, është shkruar, pi ujin e sternës cate dhe ujin e rrjedhshëm të pusit tëndë. Prandaj, ati ju në qjelor, ne vim për para teje, për të kërkuar që të na ndihmosh të jemi besnik në martesa tona. Na ndihmo të jemi gjithmon të vërtet dhe të drejt, bej që gjithmon të adim që nuk të rathtojmë vetën partnerët tanë, por së paj të rathtojmë ty, sepse ti je në mesin e martesës tonë, dhe që çdo kujt mund t'i fshehemi, por nuk të fshehemi do të ty. Na jep mençuri dhe dituri për të kapërcyer tundimet. Jep u burrave tan një zemër që do të thotë jo ndaj veshjeve dhe fjalët lajkatare të grave që hedhin rrjetat për të çuar në gropën e thellë. Në emrin e Jezus Krishtit kërkoj mëshirën tënde në dobësitë tona për të kontrolluar veten dhe për ta vënë në kontroll pasionet dhe ndjenjat tona. Na ndihmo të kuptojmë që nuk është flori çdo gjë që shkëlqen. Na ndihmo që ta dim gjithmonë që më të mirët nga të gjithë janë burrat tanë dhe bëj që burrat tanë ta dinë që më të mirat nga ne të gjitha jemi në gratë e tyre. I dashur Zot, pa ty është e kotë, prandaj na jep hir për të mbrojtur dhe nderuar krevatin martesor. Na ndihmo Zot të dëshirojmë njëri tjetrin, parfumin e njëri tjetrit, të dashurojmë dhe asgjë tjetër mos të jetë më joshëse se partnerët tanë. Na ndihmo të kapërcejmë mbi moralitetin dhe të kemi në themel besnikërinë edhe në fantazinë tonë. Në emrin e Jezus Krishtit, që sot martesa jonë do të jetë e bekuar, sytë tanë do të hapen për të shikuar sa të bekuar jemi me njëri tjetrin. Zemra jonë do të jetë besnike, mendja jonë do e dënoj kurvërin, faleminderit Zot që ti e besnik në çdo gjë dhe na mëson dhe na edukon në këtë virtyt kaq të vlefshëm. Ne e duam besnikërin sepse ti e do një zemër besnike. Dy vlejnë më mirë se një i vetëm, sepse kanë një shpërblim të mirë për mundin e tyre, në fakt nëse rëzohen njëri ngre tjetrin, por mirë ai që është vetëm dhe rëzohet, sepse nuk ka njëri që ta ngreje. Edhe kjo është një lutje prapë për martesat. O atë, të falenderojmë sot për martesat tona, faleminderit që na ke bërë së bashku në mënyrë që së bashku ne mund të kemi një jetë më të mirë, Perëndi. Në emrin e Jezus Krishtit të lutemi të na tregosh si të plotësojmë njëri tjetrin, si ta ndihmojmë dhe ndërtojmë njëri tjetrin dhe si ta mbrojmë njëri tjetrin. Aty ynë, bëj që ne të kuptojmë ku jemi penguar dhe bëj që çdo luftë ta bëjmë bashkë si një ekip i bashkuar. Dhe jo të ndarë, bëj që çdo sfidë ta kalojmë duke mbajtur dhe inkurajuar njëri tjetrin. Një kartë monedhë e ndarë për gjysmë është pa vlerë, por një e plot ka vlerë, pra ndaj na trego që ne kemi vlerë vetëm kur jemi bashkë. Ndimona ta kuptojmë të dy këtë gjë për të punuar së bashku për zhvillimin e jetës tonë familjare. Ndihmona o atë që kushdo që futet mes nesh të shtypet nga këmba jote, sepse ti je tashmi treti në marrëdhënien tonë. Dhe nuk ka vend bosh, të lutemi Zot, i xhelos për ne, dhe ruaje dhe bekoje dashurin ton.
na jep për ulësi në zemër për të njohur njëri tjetrin, për ta dashur dhe respektuar, hapja u syt bashkëshortëve tanë, që të shikojnë sa të bekuar janë me ne. Në emrin e Jezus Krishti, të lutemi Zot që të mund të na ndihmosh, që ne të jemi shumë të lidhur me njëri tjetrin, të jemi shok, të dashur, miq, por edhe një tim dhe në çdo vendim dhe në çdo punë që ne bëjmë të dim të ndërtojmë bashkë dhe të dim të mbështesim fëmijët tanë. Na ndihmo ta njohim këtë të vërtetë, që vetëm nëse i mbajmë krahët njëri tjetrit, ne do të ecim pa u rrëzuar. Sepse kur njeri lëkundet, tjetri do e fortësoj. Në emër të Jezusit, ne kundërshtojmë sot çdo fush betejë mes nesh, ne dënojmë sot frymën e konfliktit, konfuzionit, urrejtjes, krenarisë, dhunës, nënvlerësimit, kurvërisë, alkoolit, drogës, bigjozit e tjera. Ju nuk jeni me pjesë e familjeve tona. Në emër e Jezus Krishtit, ne deklarojmë që koha e luftës me shnesh mbaroj, ta ningrem gjakun e Jezus Krishtit lartë, si çmim shpaguesi i mëkateve tona dhe marrim paqe, mirë kuptim, dashuri, prosperitet dhe unitet në shtëpit tona. Në emrin e Jezus Krishtit, sot deklaroj se ajo që ka qenë duke luftuar me martesën e prindrëve të mi, nuk do të luftoj kur me në martesën time. Unë deklaroj se në emrin e Jezus Krishtit që sot ne do të jemi së bashku si uji, ku çdo njeri nga ne sjell atë që mundet në këtë martesë. Dhe ne së bashku do të jemi si uji për fëmijët tanë dhe për të gjithë ata që do të jenë në kontakt me ne, sepse ne sot e kuptuam që të ndarës kemi fare kuptim, kurse bashkë jemi të domosdoshëm dhe të vlefshëm. Faleminderit Zot që ti e fshive të djeshmen dhe sot filloi një ardhmë e re në unitet për martesën tonë. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Ja ta dëgjojmë edhe një herë këtë këngë, sa më pëlqen kjo këngë. Ta mbyllim duke adhuruar Zotin. Fitore, fitole nga vari gjall, i ti atje në qel t'i shkove, i fron ule. Gjithë e kënë fitove, si zotin, asnje nuk matet me atë, kushe si mbreti, nga vari unë gri. Si zoti, asnje nuk matet me atë, kushe si mbreti, nga vari unë gri. Kove vdekjes që jezo, ma fredit unë gjale së mundi do. Në fitore se ngrite lar, i tregove botës që je i gjallë. Si zoti, asnje nuk matet me atë, kush është i mbreti, nga vari unë gri. Kush është si zoti, asnje nuk matet me atë, kush është i mbreti, nga vari unë gri. La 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 la
ti e mbret, vari zot të shëbosh, te ken munde sot i rot, ti u lulje atje mbi front, ti e i gjall, ti e mbret, vari zot të shëbosh, te ken munde sot i rot, ti u lulje atje mbi front, është si zoti. Asnjë nuk matet me atë, kush është si mbreti, nga vari u ngri. Si zoti, asnjë nuk matet me atë, kush është si mbreti, nga vari u ngri. Si zoti, asnjë nuk matet me atë, kush është si mbreti. Nga vari u ngri, shesh si zoti, asnjë nuk matet me atë, kush është si mbreti, nga vari u ngri. Zoti ju bekoft, motra dhe vëllezër. Ju uroj një mbrëmje të qetë të bukur në emër të Jezusit. Zoti bekoft jetën tuaj, shëndetin tuaj, financat tuaj, punën e duarve tuaj, martesat tuaj. Zoti ju bekoft në të gjitha drejtimet. Falenderoj nga zemra që ishit me mua dhe në prezencën e Zotit. Ju dua me dashurinë e Krishtit. Zoti ju përgjigj të gjitha lutjeve tuaja. Zoti drejtosh hapat tuaja, mendjet tuaja, zemrat tuaja. Vullneti Zotit u bëf në jetët tuaja dhe në familje tuaja. Zoti e bekoftë motër Dilen. Zoti dertë ujnë e gjambi motër Dilen. Zoti foltë në përmjet motër Diles. Zoti u përlëvdoftë në përmjet motër Diles. Zoti shkëlqeftë në përmjet motër Diles e në të gjithë motrave dhe vlezërve të tjerë. Zoti dertë ujnë e gjambi të gjitha motrat e vlezërve që ndajnë fjallën e Zotit. Zoti i vajos të çdo ditë e më shumë të gjithë motrat e vëllezërit që ndajnë fjalën e Zotit. Zoti i përdor të fuqishëm të gjithë plavdit e emrit të Tij. Zoti i rritet punëtorët e Tij dhe të kishtë bekuar. Ju bekoj në emër të Jezusit, ju dua me dashurinë e Krishtit. Zoti ju bekoft pa fund, pa fund, pa fund të gjitha drejtimet. Ju le në prezencën e Zotit e të motër Diles. Ju dua me dashurinë e Krishtit, ju bekoj në emër të Jezusit.